Duke i sigur po bëheshin pazare, Nora Malaj rëfen betejen me sëmundjen e rënd, doktorët u alarmuan. Heftuar në një mision, Nora Malaj njohur si një nga gratë, më me shumë dikim në jetën publike si aktiviste por edhe pjesë politikës, ka rëfyr momentet e saj më të vështira, por edhe ato të bukura. Ajo ka folur për familjen, ka vlerësuar me notat larta, nusën e djalit të saj, teksa e ka konsideruar si vajzë, por me ndjeshmërinë më të lartë ka prekur edhe sfidën e vërtet me sëmundjen e rënd. Ajo ka treguar se është munduar ta përballojë ato me dinjitet duke u kujdesur për të mbajtur lart moralin dhe shpresën për të mposhtur sëmundjen e rënd. Bëra një eko, doktori u alarmua shumë dhe nisi të më thoshte se nuk më shihte mirë, ndaj më dha disa kura të tjera. Ndërkohë, unë nisa të shihja një anë tjetër. Më dukë sikur mbi mua po bëheshin pazare, pra mjekët diskutonin me njëri tjetrin. Operacionin do ta bëj ky dhe duhen kaq lekë. Ne po lidhemi me filanin, sepse ai është më i mirë, ka thënë Nora, ndërkohë që ajo haroi të jepte edhe një mesazh të fortë për të gjithë. Asnjëherë mos më shironi asnjë, sepse jeta është sfidë, është e bukur dhe fundi duhet jetë me dinjitet. Jeta është e bukur edhe kur të bien flokët. Kur unë shkoja tek estetistja dhe më thoshte, shiko, sa bukur t'jam bërë. Këtu gjej rastin të falenderoj dhe vajzat që kujdeseshin për mua, ka thënë ajo.